Ka mbi 10 vjet që pret të marr pagesën për 13 muaj punë në ish fabrikën e letrës në Lipjan. E bashkë me Xhezahir Hajdarin, po presin edhe niprit dhe mbesat e ti, pasi që 70 vjeçari u ka premtuar atyre se do u andaj parat, të cilat shpeson se do i marr nga Agjencia Kosovare e Privatizimit. Ata po presin për lëbnioni dhe ke orë e puzë dhe ke përzu këto që për neja pare, e keni pa më jo. Ai ka 5 vjet që është pensionuar dhe pavarësisht përvojës së punës merr vetëm 100 euro pension në muaj. Nuk kam punuar 9 vjet, vezuar që çiptor që 5 vjet në pensiv ish 100 euro i marr. Një brezi kam 35 euro shtazi kam. Si ai që ka punuar një ditë, si ai që s'ka punuar asnjë ditë barabar pore marr. Ani se bëhet fjalë për vetëm 3600 euro, 70 vjeçari thot se do të vazhdoj të këmgul për to, pasi që i përkasim për punën që ka kryer. Me des me të nuk desëm, po në ata kërë, se shkas në ata kanë ty bënda se po kemi punume. Ish rojtari fabrikës së letrës nuk është i kënaqër me aktgjykimin e gjykatës supreme, e cila refuzoi ankesën e tyre me arsyetimin se ata nuk kanë ofruar prova, të cila do të dëshmonin të drejtën e tyre ligjore për pagat e kërkuara. Xhezahiri thot se të drejtën e ti do t'a kërkoj deri në gjykatën kushtetuese. Ankesë e në skejtë, këtë thot ke mundësi që është nasin në kësë mbetë, keme bo ankesë, të në skejtë.